Qeveria shqiptare ka ashpërsuar masat kundrejt shfaqjes së murajës afrikane të derave dhe të pulave e parapur tashmë pothuajse në të gjitha shtetet në rajon. Smundja që është një kërcënim serioz mund të shkaktojë dëm ekonomik të konsiderueshëm. Vetëm pak muaj më parë ministra e përgjegjësisë për bujqësinë ka lajmëruar industrinë e mbashkëtrimit të derave. Nisur nga kjo situatë, Shqipëria ndaloi importin e derave dhe të pulave nga disa vende të prekura nga murtaja afrikane dhe influenca aviare. Kjo smundje nuk përbën rrezik për shëndetin e njerëzve, por ka efekte shkatërruese në popullatën e derave dhe në ekonomi. Aktualisht kjo smundje është prezente në shumë vende të Bashkimit Evropian dhe të rajonit si Maqedoninë e Veriut, Kosovë, Greqia dhe Sfundi. Smundja është shfaqur edhe në Republikën e Malit të Zi në derat e egër. Aktualisht urdhët e miratuara prekin importet nga shtetet Kosovë, Itali, Letoni, Moldavi, Poloni, Suedi, Ukrainë, Estoni, Bosnjë, Serbi, Bullgari, Rumani, Kroaci, Greqi, Gjermani, Ungari, Sloveki, Çeki, Maqedonia e Veriut, pra 19 vend. Situata epidemiologjike monitorohet çdo ditë nga ana e drejtorisë së politikave veterinare dhe ras pas rasti sipas njoftimeve të marra përgatite në urdhët e bollkimit. Në Shqipëri mbarështrohen më shumë se 80.000 dera të butë dhe janë llogaritur edhe rreth 4.000 dera të egër që janë të ekspozuar ndaj smundjes së rënë. Virusi është i padëmshëm për njerëzit, por shkakton probleme të konsiderueshme socioekonomike në shumë vende. Zonat e prekura nga kjo smundje përballen me humbje të konsiderueshme financiare për shkak të humbjes kafshëve, kufizimit në eksportet e kafshëve dhe mishit dhe kostos së masave të kontrollit.